Miratoc Llojan, përveç ambasadës norvegjeze, ka dhe të tjerë që po punojnë mjaftueshëm për këtë çështje. Kështu që unë do të mundohem për zgjidhur problemin që mbyllja e këtij kufiri ka krijuar për popullatën lokale në dy anët e kufirit, ka thënë në intervistën ekskluzive për portalin Shpresuam, ambasadori norvegjisë në Beograd, Arne Bjørnstad. First of all, I would say that the mayor of Shpresuam has been very active in informing both me and my colleagues about this issue, but we've also been informed about the same issues from the North Macedonian side. And we have a group of embassies who work together to exchange information about southern Serbia. So I think we're quite well aware of how important this is. It's just a pity it's taken so long time, but I think we're more than only the Norwegian embassy working on this issue now. So I'm trying to sort out the problem that the closure of this border station has created for the local population on both sides of the border. Akti parë që duhet bëhet tani është arrit një marrëveshje formale mes dy shteteve për hapjen e kufirit dhe të përcaktohet pozicionimi i ri i kufirit. Duhet bëhen investimet konsiderueshme sepse kufiri i vjetër nuk i plotson kriteret e Bashkimit Evropian, kështu që duhet bëhet investim i madh, pasi që specifikohet se ku saktësisht do ndërtohet pika kufitare dhe pasi të specifikohen të gjitha çështjet teknike. Por unë mendoj që ajo çfarë është më e rëndësishme tani është të arrihet marrëveshje. Realisht, ata vetë se janë dakorduar ta bëjnë këtë, mirë po kjo marrëveshje duhet formalizohet dhe të vendosin për gjitha detajet dhe unë mendoj që tani ky është prioriteti, thot ambasadori norvegjez. Well, I think the first thing which needs to be done now is actually to get the formal agreement between the two states. So actually partly on doing this, but also exactly where it should be positioned, because there have to be some major investments, because the old border station, they're not fulfill the EU criteria. So there will have to be some major investment, and then they will have to know exactly where to build it and all these technical plans. But I think the most important now is to get the agreement. They have agreed to do it. The question is actually they need to be formalized and they have to decide on all these details, and I think that's now the priority. Kur bëhet fjalë për datën e hapjes kufirit, realisht e kemi diskutuar vitin e kaluar dhe kemi shpresuar mundësinë e hapjes kufirit këtë vit. Mirëpo problemi është që janë shfaqur disa çështje teknike që e kanë penguar punën, sepse e dim që dy shtetet si Maqedonia Veriore ashtu edhe Serbia postionojnë të bashkohen BE-s. Edhe realisht do të ishte një shpenzim i kohë të investohet në një pikë kufitare ku duhet të rindërtohet. Gjithsesi është më mirë që kufiri ndërtohet konform standardeve evropiane, siç është në mes Serbisë e Kroacisë apo Serbisë dhe Çekisë, që kjo merr kohë. Unë duke përfshirë dhe kolegat e mi kemi shpresuar se kufiri do të hapet këtë vit, por tani po e shohim që më së afërmi që mund të ndodhë është aktualisht viti i ardhshëm, duke i marrë parasysh të gjitha çështjet teknike që duhet zgjidhen, për cilat ende po punohet, ka thënë për portalin Shpresuam ambasadori norvegjisë në Beograd, Arne Bjørnstad. Well, when it comes to actually opening, when it will open, last year, we really had hoped it would be possible to do it this year. The problem is that actually then we discovered all these more technical issues of how to make this, because both North Macedonia and Serbia want to join the European Union, and it's actually, there is no, it would be a waste to actually invest in the border station, which has to be rebuilt anyway, so it's better to build it according to the standards as would be between, say, Serbia and Croatia, or Serbia and Hungary. And that takes time. So I think we all, including some of my colleagues, had hoped it would open this year, but we now see that the earliest it can open is actually next year, because all these technical issues have to be resolved, and we are still trying to work on it. And if everything goes according to plan, I hope it will open by next summer, but I cannot promise anything because it's actually much more complex than we initially thought, partly because of the cabling and all these technical issues about fulfilling the modern demands for a border station. Nëse gjithçka shkon sipas planit, shpresoj që kufiri do të hapet verën e ardhshme, por nuk mund premtoj asgjë pasi që gjendja është më komplekse se që fillimisht e kemi menduar, siç është instalimi i rrjetit dhe gjitha çështjeve të tjera teknike që duhet t'i përmbushin kërkesat moderne të një pike kufitare, thot diplomati norvegjez që një herë do të janë edhe financues të këtij projekti jetik për banorët, të cilët jetojnë në dy anët e kufirit.